Do të vi tani një këngë shumë e bukur që thotë është shumë vonë për të kërkuar të falur, ndërsa ne duam të themi të kundërtën, asnjëherë s'është vonë për të kërkuar të falur. Juliana, e prezantojmë bashkë konkurrentën e fundit në bromin e sotme. Edhe meqense është edhe minuta e fundit për të votuar, votoni X15 për Sheila. Jam shumë e lumtur me performancën e javës kaluar. Erdha më ndryshe këtë radhë me We Found Love, është një këngë më ritmike. Ishte performancë me balet dhe unë kërkoja të isha më aktive dhe sinkron me lëvizjet e me lëvizjet koreografike. Ishte një performancë mirë, energjike, me energjinë e duhur, me pozitivitetin e duhur. Ka qenë një grup dikur, Sheila and Be Devotion. Nuk bëri fare karrierë, po unë jam i sigurt që Sheila ka rrugë gjatë për të bërë. Unë them që sonte ke shpërthyer fare po fare. Nuk kam ndonjë gjë për të komentuar, për sa i përket dërtimeve të jurisë, pasi secili prej tyre pa në këndvështrimin e vet. Këtë javë do të mendohemi që sërish të rikthehemi Sheilës në teknikë vokale, Sheilës në këngë të bukura, në këngë që i rrinë asaj mjaft mirë në vokal. Dhe këtë radhë nga We Found Love do jemi një baladë. Mendoj se është një këngë e pëlqyer nga publiku, do të jetë Apologize. Sheila. On a rope, got me 10 feet over the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me what you need me, then you're gonna cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say take a chance, take a fall, take a shot from you. And I need you like your heart needs a beat, but it's nothing new. Oh no, I love you with a fire and now it's turning blue. And say sorry like an angel, and let me think of you. Nuk e di si ma mori Juliana këtë këngë, ma nuk e kuptoj, në kuptimin e kam shumë për zemër si këngë dhe doja që ta bëja, pasaj mora veshje e kështë rëmbyer Juliana dhe... Si ta bëja tje? Jo, desha, po, ta bëja unë, dhe desha ta ribëja, faktikisht. Jo, desha ta bëja midis djemve, po është një këngë që e kam kënduar shumë, besoj që ata që këmë kanë ndjekur në për koncert e din shumë mirë këtë gjë, vajta vite. Dua të them këtë, që
Un do ta kisha ngritur një ton këngën që në strofa Sheila të ishte pak më prezente dhe ta bënte me atë falceton klasike refrenin. Un përveç 2-3 problemeve me intonacionin dhe me tekstin, një 2-3 gjëra të vogla, them që ishte një performancë shumë e mirë dhe Sheila shpalosi aftësitë e saj vokale më shumë kësaj radhe se sa javën që kaloi. Por të përgëzoj rreth parë për zgjedhjen. Vesa, Sheila ka qenë e pagabushme intonativisht gjithmonë, sot nuk më erdhi e tillë fatkeqësisht. Por ajo çka kam prit nga është fakt që i shkojnë baladat, por unë kam prit Shejlën e audicionit parë kur e kam parë në Tiran me JCJ, e po pres Shejlën me shpërthyr, nuk e di pse nuk po shpërthen. Po që është e pa diskutushme që Shejla ka një vokal shumë të mirë dhe unë prapë se prapë jam pozitive për këtë performancë. Tandi? Edhe mua më duke që në ti ishe shqetësuar më tepër për pjesën e refrenit, për notat akute, sepse në pjesët poshtë, në notat poshtë, kishte luatje intonative. Çfarë thot Juliana? Jo, Juliana do thot këtë gjë që së pari Sheila është më pak e favorizuar këtu, sepse është e dyta javë që Sheila është, mos themi e treta javë që Sheila këndon në fund. Jo, një sekond. Të gjithë, më fal, Juliana, pandi, ta mbaruaj një herë mendimin dhe pastaj. Jo, dua të sqaroj diçka me produksionin. Ti je në fund, do të thotë ti je penalizuar, sepse kam përshtypjen që ti mund votosh që në fillim të programit për Sheilën. Absolutisht, që në momentin që linjat e votimit janë të hapura, do thoja diçka tjetër. Apo jo, sqaroj unë, ju lutem këtë, ju sqaroj sepse është konkurrim dhe këto janë tema shumë delikate. Është i hapur që në fillim votimi dhe nuk votohet në fakt vetëm për performancën e mbrojmës, sepse tashmë që publiku është familiarizuar me personazhet, që unë do thoja diçka tjetër, që nuk ka lidhje me votimin. Jo, isha i shqetësuar për grupin Fokus. Nuk ka lidhje, pandit, lutem, nuk ka lidhje me votimin, ka lidhje me atë që pasi mbarojnë të gjithë konkurentët dhe konkurentja ime mbetet në fund, atëheri, a kujt i bjem, ti bjem konkurentës fundit. Sepse kjo është një këngë sa e vështirë, një këngë teknike, një këngë që këtu kemi dëgjuar gjithë natën stonatura nga fillimi në fund, dhe Sheila doli, këndoi një këngë tepër të vështirë, dhe ju më thoni që Sheila është e pa intonuar në strofa. Nuk e kuptoj këtë zgjedhje. Sonte ka qenë pa intonuar. Okej. Okay. Kjo ishte një këngë totalisht. Kjo ishte një këngë totalisht e vështirë. Nuk ishte pse të ngrihej absolutisht asnjë ton më shumë, asnjë ton më pak. Asgjë me atë çfarë thotë Alban. Është një këngë që i përshtatet Sheilës, sepse dhe për më saktë Sheila ka qenë nga ato vajza që ka ardhur më ndryshe çdo javë, ka treguar që ditë performoi, ditë bëj rryma të ndryshme dhe sot vjen fuqishëm me një këngë të mrekullueshme si Apologize. Më tepër se emocioni që dhuroi Sheila nga fillimi në fund, unë nuk di se çfarë mund t'i japim më shumë. Prandaj publiku të votoj këtë vajzë që meriton jo vetëm të jetë në finale, po meriton edhe ta fitoj X-Factor. Ne votoj X15 sot për Sheilën. Unë siguroj Juliana, siguroj publiku dhe vetë Sheilën, duke qenë se produksioni ka akses në rezultatet e votimeve, në fund të mbrëmjes ne kemi një listë dhe e shohim, nuk ka absolutisht asnjë lloj ndikimi nëse je i fundit apo je i pari në klasifikim, sepse ne prandaj kemi krijuar shohun e rezultateve, është një kohë shtese barabartë për gjithë konkurrentët, ku ju mund të dërgoni 20.000 mesazhe nëse doni, sepse ka gati 30 minuta kohë për t'i votuar të gjithë në mënyrë të barabartë pas performancës së fundit të mbrëmjes. Për më tepër, linjat janë të hapura që në fillim të mbrëmjes, ndaj për javës tjetër ta keni në konsiderat këtë fakt. Sheila, edhe një herë të kujtojmë kodin të votimit, lutem. X15. Votojeni Sheilën, votojeni dhe ndihmojeni këtë dyshim që ka Juliana dhe vetë konkurrenti ndonjëherë. Votoni për Sheilën, suksese Sheila, ishte një mbyllje e bukur e programit. Bravo. Shumë mirë, ju kujtoj që konkurrentët që janë skualifikuar deri tani nga ky show, duke filluar nga Red Roses, Matilda, Rianiti dhe konkurrenti që do të lërë garën sot, do të jeni një koncert shumë interesant në Teg, qendra më e madhe komerciale në vend. Është një koncert shumë i bukur ditën e premte në orat 18, tani që ditët janë zgjatur, vera po afron. Mos kaloni një pasdite monotone në shtëpi apo aty ku jeni mësuar zakonisht, kaloni pasdite tuaja, më mirë se një kafe kudo ku juve ju shijon ta pini, shkoni në Teg dhe kënaquni me zërat e konkurrentëve tanë.
është një mënyrë e sinqertë e komunikimit të tyre përmes muzikës dhe artit, ndërsa unë do doja të sqaroja tani për të gjithë ju që ka përfunduar pikërisht në këtë moment gara e konkurrentëve, po këtu fillon gara e vërtetë e votave tuaja. Sepse kjo është kohështesë për cilën po flisja pak më parë, është show i rezultateve dhe unë do doja t'ju rikujtoja tani se cilët janë ata që luftojnë për të votuar, duke i rikujtuar edhe një herë kodet e konkurrentëve nga i pari deri tek i fundit. Ju po shihni tabelën tani në ekran, të shfaqen kodet e konkurrentëve, Classic Boys identifikohen me X1. Filloni votoni nëse s'e keni bërë deri tani. Angelo me X2, Geraldi me X3, Festina me X4, Saviana X5, Amarildo X6. Grupi X, X10, Jessica X11, Liria X12, Besa X13, Focus X14, Sheila X15 dhe Kristo X16. Këto ishin kodet e konkurentëve, të cilat juve pa hapësirë dhe pa emrin e konkurentit që mesazhit mos jeti pavlefshëm, që shpenzoni 50 lekë nga Shqipëria dhe 50 cent nga Kosova. Kujdes, mos vendosni hapësirë dhe vizë në mes të kodit. Dërgojeni në 55005, është numëri përbashkët dhe për Shqipërinë dhe për Kosovën. Ti rikujtojmë edhe një herë performancat e zërat e tyre në mbrëmjen e sotme, si thoni. Ti dëgjojmë? Fillojmë edhe një herë rikujtojmë performancat shkurt të mbrëmjes. Në mbrëmje ishin Classic Boys me Delilah. Votoni Classic Boys me kodin X1. Nëse ju pëlqeu Jessica me Cry Baby, dërgoni X11. Vetëm X11 ka fjalën kodi përpara. Pa hapësirë, X11 për Jessica në 55005. Presin votat e Shqipërisë dhe Kosovës, ndërsa të gjithë ata që na ndjekin nga bota mund të votojnë në pollin e publikuar në X Factor Albania në Facebook. Ja ku është Geraldi. Geraldi interpretoi sot Lemon Tree, është kodi i tij thjesht X3. Votoni për Geraldi nëse nuk doni që ai të largohet nga gara sonte. Nëse nuk doni që konkurrenti të jetë në sfidë, jepini votën tuaj. Mos e lini të shkojë në sfidë. Kristo, nëse e pëlqeni performancën e tij, është kodi X16. Dërgoni X16 në 55005. Bëjeni këtë gjë tani. Ende minuta shtesë për ju për të votuar të preferuarin tuaj. Nëse heroi juaj i preferuar janë grupi X nga Elbasani, nëse nuk doni që ata të eliminohen apo të shkojnë në sfidë, dërgoni kodin X10. Pra teksti i mesazhit është thjesht X10. What I gotta do, well, I can spice me, yeah. Shpëtojnë nga sfida sonte Amarildon, nëse ju pëlqeu kënga In the Shadows, kodi ti është X6. Ata kanë kënduar për ju sonte. Ju votojni në këmbim të kënaqësisë që mund të kenë falur. Është Besa me kodin X13 që ka interpretuar New York. Dimoni Besën të ngjitet në klasifikim, që ajo të mos renditet në dy më pak të votuarit e mbrëmjes, për të përballuar betejën muzikore të mbrëmjes. Po shohim tani performancën e Savianës, e cila këndoi Call Me. Saviana identifikohet me X5. Se e pëlqyet këngën e tij sonte, dërgoni mesazhin. Merrni telefonat në duar dhe në vend që të përshëndetini me një mik, bëni diçka me vlerë,
dërgoni një vot për të ndihmuar vërtetësinë e rezultatit. Është Kristina nga Gjakova që këndon I Want to Break Free dhe kodi saj është X4. Ndiqni pak nga momentet e performancave të mbrëmjes së sotme, duke i kujtuar kështu kodet dhe muzikën që ata sallon sot. Është Liria tani në ekran. Dhe What's a Woman Without a Man? Kodi saj X12. Liria në skuadrën e mbi 23 vjeç me Vesën. Dërsa janë Fokus në skuadrën e grupeve me Pandin. Kodi i 5 vajzat është X14. Konkurentja e fundit që mbyllin mbrëmjen e sotme ishte Sheila. Po sillim nga Apologize disa momente të këngës. Kodi Sheilës X15. I'd rather take a chance, take a fall, take a shot. Dhe rikthehemi në sallë me shpresën që këtë të diel po e mbyllni bukur me muzikën e X Factor, që shërbesi një energji e mirë për të nisur mbar këtë ditë të parë të muajit dhe për të nisur mbar të hënën, ditën e parë të javës nesër. Ne do të vazhdojmë shohën e rezultateve pas pak. Një performancë shumë interesante do të ndodhë këtu dhe më pas një mesazh shumë i rëndësishëm për X Factor Shqipëria nga një njeri shumë special nga Londra. Është diskutuar në fundjavë në faqet e shtypit se për çfarë bëhet fjalë, ta mësojmë vetëm pas publicitetit. Mos mungoni.
e cila do të të përcilte dhe të gjithë ju një mesaj shumë të rëndësishëm. Më shumë se për gjithë shka tjetër, njerëzimi ka nevojë për dashurin. Pra ndaj ne kënduam sonte Imagine the All You Need Is Love, në kujtim të bandës më sukseshme të gjitha kohërave, bandës britanike The Beatles. Të gjithë këngëtarët, vajzat e djem, në fakt të ftuar këtu, kur ne i pyesim dhe i themi çfarë performancë keni menduar për X Factor Show, kërkojnë të performojnë me ju, po nuk mund t'ju alia këtë kënaqësi të tjerë përpara se të performoja vetë një këngë me ju. Ishte shumë bukur që ishim bashkë, edhe do të jetë shumë bukur tani kjo që do të dëgjojmë në këtë moment. Vjen një mesazh shumë i rëndësishëm nga Londra, nga një zyrë angleze ku gatuan formula mediatike suksesi absolut, siç është Gatalent apo X Factor. Ai që i krijon, kush është? Simon Cowell. Po kush është ky gjeni i përbotshëm dhe çfarë ka thënë mesazhin e tij për X Factor Albania, si një nga të paktë shtete, sepse tre ka përzgjedhur për dhënë vlerësimin e tij, ta ndjekim tani në këtë mesazh. Kush është Simon Cowell? Producenti i fuqishëm televiziv. Presidenti kompanisë menaxhimit botëror të talenteve muzikore, Saiko. Simon, you battling Jesus! I shpallur si një ndër 50 njerëzit më me shumë influencë të botës. Një nga 6 personazhet më potent të diskografisë britanike. Krijuesi i patentave më të suksesshme të momentit në të gjithë globin. America's Got Talent, The X Factor. Sensacion absolut në të gjitha kontinentet. Me vlerësimin dhe urimin e ti për serit e paratë, X Factor Albania. Hello, X Factor Albania. Congratulations on a fantastic first series on Television Club. Good luck for the rest of the year, and importantly, find us the star, please. Dhe të dërgojmë videon. Si që pa një nga serit dhe u bevasua se si një shteti vogël në një qoshe të kontinentit evropian mund të realizoj një fuqi të njëjtë me atë të anglezve. Është tëngë tamam kështu si që dha shumë. Mesazhi në ato shtë gjithë urime për serit fantastike në televizionin Klan dhe në fund një lutje shumë e bukur. Ju lutem, na gjeni një star atje në Shqipëri, po ne nuk kemi një Simon, ne kemi shumë stara këtu, nuk kemi ku t'i çojmë. Bravo Shqipëria, më të vërtet. Edhe në qoftë se Simon Cowell e sheh këtë video që do ta shoh patjetër sepse do t'i dërgohet nesër sapo të zbardhë dita, le ta marrë kënaqësinë e kësaj dorë trokitë se na ka sjell dhe na ka bësuar këtë patent në Shqipëri. Një gjeni që pa dyshim frymëzon me idetë e tij gjeniale. Ne do t'ju falenderojmë të gjithëve ju që keni votuar deri në këto momente. Ju dha minuta shtesë nëse e keni bërë atë që për ne është më e rëndësishme në këtë mbrëmje. T'i japim atij që duhet mundësinë që të vazhdojë këtë garë. Shumë faleminderit. Por linjat e votimit do të mbyllen tani. Mbyllen linjat e votimit, ndërsa pas pak ne do të vijojmë me momentin më emocionues, sfidën e mbrëmjes dhe eliminimin. Mos u largoni nga ekrani, qëndroni me ne, X Factor vazhdon. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan. Është momenti më i rëndësishëm i mbrëmjes. Është ora 23:30. Siç u kishim thënë përpara mesnatë, do të kishim rezultatin. E kemi në dorë rezultatin dhe kjo ishte gara për sot. Do të zbulojmë tani se kush do të mbijetoj garës dhe kush do të mbetet në sfidë. Gjatë gjithë kohës jam në lëkurën e atyre që janë të afërm fansa të konkurentëve. E di se çfarë ndjejnë ata që hamendsojnë që dikush mund të largohet sonte nga gara. Kjo ishte gara dhe ne jemi gati që të mirëpresim tani antarët e jurisë dhe konkurentët. Ti mirëpresim. Albani dhe djent.
fatit madh. Duke uruar të gjithve shumë fat, ky është momenti i të vërtetës. Do të shpëtojmë konkurentin e parë që nuk rrezikon as sfidën dhe as eliminimin. Tensioni është në maksimum. Çdo kush e do më shumë se çdo herë tjetër skenën. Të gjithë duan të rikthehen në episodin e javës që vjen. Vetëm njëri do të jetë me shumë fat. Krejtësisht i rastësishëm. Shpëton tani, jo sipas asisë votave të rrëmbyre nga publiku. E zbulojmë bashkë. Ky konkurent është Jessica. Jo si pas rastësisht. Jo si pas. Shirohet Jessica nga stresi i emocionit të sfidës. Ndërsa ne do të themi tani emrin e grupit vajzës djalit apo 23 vjeçare që do të shpëtojë në këtë moment. Këtë fat e ka. Ishte një konkurent tjetër. Emri i konkurentit që nuk do të jetë në sfidë sonte është Grupi X. Qetësohet tani sepse nuk do të kthehet në shtëpi një tjetër konkurent. Ky konkurent është Liria. Liris nuk e ran të fikët këtë herë. Vesa ka ende 2 konkurent në rrezik, Albani 2 konkurent në rrezik, Juliana 3 dhe Pandi 2, të shojmë se kush fiton tani. Do të shpëtoj tani. Classic Boys. Ndërsa do të bëjmë një tjetër round për të parë se kush mbijeton garën sonte. Përthej në gëzim tani. Ta shohim bashkë. Rikthehet javës që vjen në X Factor Albania. Angelo! Imbjeton sfidës. Shmang eliminimin dhe është risk free sonte një tjetër konkurent. Emri është Besa.
Vazhdon emocioni për mentorët dhe konkurentët e skuadrave. Do të shpëtoj tani. Saviana. Dhe do të shohim edhe një herë të katërta kategoritë kush ka mbetur me secilin mentor në skenë. Është Pandi dhe Fokus. Është Juliana dhe Sheila. Është Albani dhe Kristo. Është Vesa dhe Gerardi. Dy do të shpëtojnë dhe dy do të kalojnë në sfidë. Kush shpëton tani? Fokus! Qetësohet Pandi, i cili ka shpëtuar të tre grupet, kanë mbetur tre konkurrentë të shkëlqyer të X-Factor Albania në riskun e sfidës. Është Sheila, Kristo dhe Geraldi. Vetëm njëri nga ju të tre shpëton tani dhe ky konkurrent është Afrohen pranë meje dy konkurrentë që edhe për mua janë shumë të dashur. E janë i pranë meje. Janë dy çuna që lu mamat që i kanë bërë. Djem të shkëlqyer, shumë të talentuar, është Kristo dhe Geraldi. Keni vetëm pak sekonda çuna për të përqendruar. Vendoseni tani që do të bëni më të mirën që keni bërë deri në këtë episod të X-Factor, sepse pas publicitetit shikuesit do të shohin betejën muzikore të mbrëmjes. Na ndiqni. Të parin talentin, por themi të parin njeriun, sepse e di ndonjëherë kur ka njerëz shumë të talentuar edhe ta komplikojnë jetën, ta komplikojnë punën. Dy konkurrentët që do të vinë tani janë me të vërtetë dy djemtë të disiplinuar, nga ata njerëz që i duan stafeve për t'ua lehtësuar punën, për t'ua bërë më të bukur, shumë serioz, shumë ambicioz. Tani kanë momentin e tyre më të vështirë në këtë garë. Të mos harojnë që të dy kanë një portofol të shkëlqyer me vete performancash deri në këtë moment X Factor. Dhe i pari që vjen në sfidë me Wonderful Life në skuadrën e Vesës do të jetë Geraldi. Magic everywhere.
Në këtë finale të mbrëmjes këngës sa po interpretoj, ndërsa do të vi tani me këngën e ti të sfitës, Kristo. Kristo. Travel mine. I left my body lying somewhere. Is the sense of time that I was the world from to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Yeah. If I go crazy, will be you still call me Superman? If I'm alive, will be you be there to hold in my hand? I keep you by my side, my superhero. You kill me weak, but still your secret I will keep. We'll keep hoping it for the time. I never let you down. If I go crazy with me, you still call me Superman. If I go crazy with me, you still call me Superman. If I'm laughing, will be you be there and holding my hand. I keep you by my side, my superhero. Still got me Superman. If I'm loving, will he you be there or not in my hand? I keep you by my side, my superhuman. My kryptonite, jo vetëm Geraldi dhe Kristo, në sfidë edhe Albani me Vesën. Do ta nisim nga mentorët. Alban. Unë nuk dua të zgjatem shumë. Jam i habitur, duke marrë parasysh që Kristo ka realisht shumë fansa. Po ashtu edhe Geraldi. Gjithsesi unë them që Kristo është apo s'është në grupin tim, është një talent i cili besoj që duhet të arrij në 4 shë, sipas pretendimeve të mia. Pavarësisht nga kjo, unë e vlerësoj votën,
duke u bazuar edhe të performanca, po edhe për faktin sepse është në kategorinë time, unë ja jap mundësinë për të vazhduar Kristos. Vazhdimisht, produksioni ju thot të gjithë konkurentve, i neutralizon, se dikush më të vërtet mendon që është shumë i mirë në të garë. Kujdes, dështimin dhe suksesin një fije i ndanë. E keni dëgjuar shumë shpesh nga Vera veçanërisht të shpreha, po jo Djem. Të përsëritur dhe të përsëritur. Diçka ju ka penalizuar sonte, ndoshta zgjedhja këngës, ndoshta nuk ka qenë dita juaj me fat, ndoshta publiku nuk është imponuar sa ç'duhet për të votuar për ju. Vesa e di që jeni në një pozicion shumë të vështirë sepse ke dashurinë tënde të vetme në skuadër, është i vetmi djalë që ti ke tek 23 vjeç dhe ke Kristo që do ta birësosh. Vetmja që do doja të më ndodhte është të vi dikush në skuadrën time në përballje me Kriston. Unë vetëm dua të them që s'pari e përgëzoj Geraltin që ishe aq i mirë në këngën e fundit dhe që më bëret besoj se ti, jo vetëm që duhet vazhdosh edhe sonte, po duhet vazhdosh edhe shumë gjatë, sepse keni një disiplin pune të për të admiruar, keni disiplin pune, jeni djalë, jeni zakonisht i mirë, jeni shembull për gjithë djemët, jeni një këngëtar, një muzikant që i duash i Xhetër, i duash Shqipërisë. Dhe jam shumë e befasuar në anën tjetër edhe Kristo është një ndër zërat më të veçantë që ka X-Factor. Unë Kristo si kam thënë vazhdimisht një vdata, po që publiku nga njerë është i çuditshëm edhe normalisht që ka vendosë fatkesisht që dy njerës mrekullueshëm fillimisht, pastaj këngëtar shumë të mirë të jenë në singov, në kalin dhe të jezon, shpesoj që kolegët e mi do të kemë parasysh shumë gjëra, po që në fund fundit shpesoj që, jo shpesoj, po jam i bindur që Geraldi duhet të vazhdoj garën. Juliana, kush kthehet në shtëpi sonte? Së pari do doja që t'i falenderoja të dy djemt që ndodhen sot këtu për të gjitha performancat që të kanë dhënë nga fillimi deri më tani. Faleminderit me gjithë zemër që keni qenë në këtë skenë, keni dhënë maksimumin tuaj, keni bërë që publiku t'ju adhurojë, t'ju dojë juve, edhe ju keni qenë të vërtet, ashtu sikur se nuk janë shumë këngëtarë në Shqipëri. Ju vërtet keni qenë të vërtet për këtë gjë. Është vërtet një situatë shumë e vështirë, unë e kam kaluar javën e kaluar, edhe... Këtë do të kthesh në shtëpi? Të dy djemët janë dy natyra krejtë ndryshme nga njëri tjetri, edhe... Për mua, duke u bazuar në gjitha performancat që kemi parë, sepse ato janë, sigurisht janë, ai guri që na bën neve të vendosim. Unë personalisht do të preferoja që Kristo të qëndroj, duke qënë se Kristo është me përstacën për një X-Factor. Më vjen keq Geralt, po unë mendoj që Geralt duhet të largohet. Ju lutemi të dëgjojmë komentin më të rëndësishëm, sepse peshën kryesore të vendimarrjes tani e ka Pandi, i cili thot fjalën e fundit dhe vendos fatin e njërit për të dyve. Pandi, kush largohet nga gara sonte? Do më thënë, kjo është pozita më e keqe që në qofë se do të vendosësh dikë, është pikrisht kjo. Ju lutem të dëgjojmë mendimin e juris, me që është një moment decisiv? Do më thënë, ka dy aspekte. Paraqitja deri natën e sotme, dhe paraqitja në showdown. Në qoftë se do të gjykoja si Juliana, do të votoja për Kriston. Një minutë. Në qoftë se do të votoja për interpretimin e fundit, Kristo kishë bërë një zgjedhje shumë të vështirë, ndërsa
Gerardi një zgjedhje më dinake. Dhe kam përshtypjen që mes dy interpretimeve Gerardi ishte pak më i saktë. Unë një javë më parë u tregova i prerë dhe e çova rezultatin në 3-1 duke shpëtuar Savianën. Ndërsa sot po bëj një retrospektiv dhe po sjell atë moment të prezantimit të Alketës, që tha Gerardi është një djalë që ka sakrifikuar shumë. Ka punuar shumë, ka bërë kamarierin, ka bërë punë të rëndomta. Dhe vjen një moment që ai vjen në X Factor, që ati i jepet një mundësi. Unë do t'a lë publikun të zgjedhë duke e çuar rezultatin në 2-2. Faktor, sepse më duhet të shpall me emër të publikut vullnetin tuaj. Me shumë keqardhje, do më duhet ta shqiptoj vendimin e publikut me 5% më pak të votave për mbrëmjen e sotme, largohet nga gara Gerardi. Eksperienca jote në X Factor, ta marrin pozitivisht dhe tani duaj një duar tërkitje shumë të fort për atë që largohet nga gara. Shumë të fort. Unë mendoj që X Factor i ka katapultuar jetën tënde në një majë tjetër, apo jo? Jeta jote do të jetë ndryshe. Tashmë Gerardi nuk është më Gerardi dikushëm, është Gerardi X Factor Albania dhe mban një mbiemër shumë të rëndësishëm pas. Jam shumë i lumtur që arrita deri në këtë fazë. Njëkohësisht dhe shumë i trishtuar që sonte largohem nga gara. Largohem nga gara, por jo nga skena e muzikës shqiptare. Do jem në venat e mia rjedh muzik dhe do mundohem që të vazhdoj fuqishëm dhe në të ardhmen time rrugën e muzikës. Gjithashtu dua patjetër që të falenderoj gjithë stafin e X Factor, televizioni Klan, pasi kanë bërë një punë madhështore me ne, janë marrë me çdo detaj që ne të jemi në perfekcion, në çdo performancë, dhe jam shumë mirënjohës. Bravo, Gerald! E vlerësojmë shumë këtë vlerë që mungon në mjedisin ku jetojmë sot. Mirënjohjen, edhe duam të kujtojmë së bashku disa momente tuaj shumë të bukura në show që nga dita e parë audicioneve kur ne jemi takuar. Geraldi dhe unë dhe publiku shohim bashkë disa momente retrospektive. E tanto dhe umbo se ne va. E ke një po të vogël. Për mua ke një po. Po të them po. Always feel some pain. Mirë se vjen të kotë shëndime. Don't you know I'm still believe I'm too old to hear. Ti e sole mjaftë këndshëm këngën sonte. Don't forget who's taking you home. Gerardi! Laura Dovell. Zgjidhja që i dhe ishte perfekte. Bravo. Prapë them se jam shumë e fat që kam një djalë aq mirë si Gerardi, një punëtor dhe që ka një disiplinë të jashtëzakonshme në punë. Bombem si se it's okay. I got lost. Për mua ishte një performancë shumë e mirë. Edhe sado që mundohesha të gjeja gabime, në përgjithësi nuk gjeja.
veçanërisë në stafin tonë, veçanërisht Vesa, e cila do t'i thotë dy fjalë tani. Është një moment shumë i vështirë, sepse më ka dalë fjala që unë vazhdimisht po qaj. Po jo, nuk do qaj sonte, sepse kam një orë një djalë të mrekullueshëm dhe ka fatin familja Shqipëria, X Factor, që ka pas një djalë të mrekullueshëm që vazhdimisht e kanë cek që ka pas një disiplinë të jashtëzakonshme në punë. Është një këngëtar i mrekullueshëm, një muzikant i mrekullueshëm dhe mbi gjitha është një njeri shumë i madh. Dhe unë i them që X Factor është vetëm një njohje, sepse ajo që ka do të bëni ju pas X Factor është ajo që do të ngelet në mendjen e publikut. Dhe unë jam e bindur që ti do të bësh shumë. Dhe për këtë unë do të jem e para që do të ndihmoj. Dhe jo vetëm unë, po kam përshtypjen edhe gjithë tjerë që të kam bështet deri tash. Dhe në emër të Geraldit, sepse shumë emocionum, do t'i falenderoj gjithë ata që kam bështet Geraldin deri sonte. Publiku nga njerë nuk është të rejë vëmendshëm, sepse kanë hukë një këngëtar të mrekullueshëm, po që gara e ti vazhdon dhe do të vazhdoj shumë gjatë. Kur janë takuar në Sky me Simona Ventura në një intervjist ekskluzive që kemi transmituar në natën e parë të audicione, më ka thënë një gjë shumë të bukur. Neve, antarët e juris, kemi në dorë jetën dhe fatin e konkurentëve, por dua t'ju them të gjithve që X Factor është nisja, e rëndësishme është se çfarë do të bëjnë për te X Factorit. Për fat, jeni të mbrojtur dhe pas X Factorit, ne do t'jemi kudo me ju. Faleminderit që na keni ndjekur sonte, miru takofshim të dielën e ardhshme në 20:45 në Klan High Definition. Natën e mirë dhe faleminderit. factor@tvclan.tv, si dhe bëni like faqen tonë X Factor Albania në Facebook. Klikoni të gjitha performancat e konkurrentëve në YouTube dhe linqet e publikuara në faqen tonë në Facebook dhe mos harroni të mandishin të dielën që vjen në orën 20:45. Natë në mirë dhe faleminderit që ishit me ne sonte.